الآن فقط هناك من يثير الفتن. Ja, det sa jag sibetun zisen trazira. طيب ماذا نسمع؟ Svar betunni. الآن المساجد أغلقت. Tash jamit jam byll. Fatwa kibar ulama. Kemi madje edhe verdikt fatwa prej dietarëve të mëj. Law kan fi ishkal fi hadhihi al-fatwa anta laysa alayk ithm. Edhe nëse themi që ka problem në këtë fatwa, edhe nëse themi ti nuk ke kur farë me katin. Taqul ya rab ana talib. Ti thua për vetë unë nuk jam as. La stati asna shay'a. Unë nuk mund të bëj asgjë. Wa ala aftu. Ata që janë dietar kanë fol. Wa ana urid usalli. Unë dua të falem zemi. Yaktub Allah lak al-ajr. Me poja që Allah ma shkruan në shpërgjimin edhe pse nuk falem. Amma të tekellem al hukam, të tekellem al ulama, të nukul fatawa, hëtta nëkër hëdhi fatawa, fakat të hdith, jani, mëshakit. Kurse gjithë kohën me folves për pushtetarë, me për cilë lajme, kjo vetëm probleme shtë, nuk bëm kufar për mërësim. An Nabi s.a.sallem ja kull, min husni islam il bar. Profeti a.s.a.sallem thët, tre islamit mirë, të një personi tërku ma la ja'ni është që ta lën atë që nuk e interesant që nuk ka dëbim hadhe la ja'ni këllëtë kërë nuk të interesant ty ishtekhin bima ja'ni miru me ata që ka të interesant